Qa na ka gjetë, mër, ja shifsha nonën. Po çuna, shpërndani pak live-in, do nxjerrim masonin. Ku e ke masonin? Tani shifeni. Tani shifeni, nënë motër, më duket se e kam shefi copë, qështu pasha kishën e lashit, që ku mund ta kem. Për kokë familjes që ku e keni, kam për t'ja u nxjerr shtu. Që ku e keni për kishë të lashit. She, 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 she. Kisha lashi sa më kujturë. Nënë motër, si e gjeta, që kopili jam. E gjeta, nënë motër. Kisha i muj që e kërkoja, kam marrë një ca gota alkohol fort. A u bët gati, më dha? Me filxhan. Për t'ja fusër në i vizë, për në anglirë. Po i këmë i kam shi motrën. Nuk ju gje gjo nga droga të çuna e nga alkooli, veç bixhozi është ai që ju bë dëm. Nënë motër, po lozët bixhoz, keni maru punë. Ah. Ku do ikësh, thot njoni? Në Paris. Nuk e di se filxhan. Mos e mbaj kështu. Ku e keni? Se kam nga këtu se mos. Prit. Prit ta mbaj pak. Hajde nxjerrë deri këtu. Nuk e kam dot unë, sikur ta kap unë. Mi, marr pak telefon. Se jam live. Merr pak telefonin i kanë. Ditë shumë ma kam më pak. Ik. Prit, marr këtë. Këtu është kamera. Që ndo më shumë bije, mu, Dendaran apo mason? E dy një, pastaj janë ata. Po, ty, thotë. Jo, të shpi, vesh ma po shefin kohë. Denarën do ajo. Për atë të Allah. Me denarën s've njëri. Tashi ata janë pas teje. Mas meje. Po normal, ore. Unë jam i pari, jo të. A, unë mos qofta. E, se, e. Kështu më hera tjetër. Shë ku e keni ama kënë atak. Se mos kujtoni se është. Prit se hapa shtë. Se mos kujtoni se është shuar. AMG e sajume, shë ku e keni. AMG. Kisha Lashit. Kisha Shnanojtërët. Hapja herë motorin, t'ja u tregoj motorin. Hape kofkën. Se unë se di ku hapet, se doja ta hapja. Sa apo ik levar e lesht, pasha kishën e Lashit s'do AMG. AMG. O meti seni, se ku e ke AMG në dak? Jepi erë gazër. O met, po ku jerë met, met varikarsi. Shtash ja fusi dy viza se më kanë ikë tanë familja. Ku e ke masonin? Që ku e ke? Si ba më gëja, o met? Futja i vizë, po jam të ja futja, kam qi motrën më më pjellë. Mall pini sa të doni, vesh bixhoz mos lozin sa ju shkatro. Hajde natën o teze. Natën o plage. Plaga rëp. Pithe, do me, qëta shka me pije, da kam ja shi motrën të pithës, ma kari. Shka kam me bo përveç se me pije, rëpt. Nallia si e thotë, jo, bablok, jam në kombinat. Kanë me të marrë peng, kanë me marrë kokën e karit. Është me marrë pengër kar. Ja shita në motrën në pjellë. 1 milion euro zhyte në borxhe, ja shirëp në pjellë. Ma në vari karin se kena kalamaj me rrit. A ti isha dhe jerë beqar me ja shifsha motrën që do kisha bën njerëz. Në kësha gjujt njerëz pluma kot mërë më vdek familja. Ja t'ja fus edhe kësaj. Edhe ja u tregoj unë rëpsi. Mirë je prap, thot. Ja na mungojnë nja dy gjujtje, rëp. Do të me gjujt nja dy veta, pa blok, me rëp shpije. Me gjujt këne nga bolet, me ju shi, rëp, mos me shi më pjell, kur. Ju që gjuni miletin, gjuni nga bolet, rëp. Që mos shi më pjell burri uj, gjithë jetën. Ti rri ta ket karin kot. Shijoni motrën, pluma karit, ding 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 ding. Alkooli bot veten, nënë e motrës s'kam pi, ata pi dhe shtesh, i sa është. Ti pi dhe ca, edhe të kthej përgjigje. Na hapni një temë, bëjmë një muhabet. Hin me Gucci, po ik më burë se jam të hy me vari karsa, me mbeturina, legena, njerëz pa karakter, njerëz vari karsa, nuk fus më njerëz në live. Mos ju vi keq, ju bëj apel, Nuk fusi më në live as bythshira, jo bythshirat kam për t'i fut nënë motrës se s'po më ha kari, bythshirat, bythshi, të paktën ata e dim që janë bythshira, a kupton? Bythshirat kam për t'i fut, mos t'ju ngeli atri. Nuk kam me fut më njerëz të paftyrë o bish, njerëz interesaxhi, njerëz legena, njerëz të paftyrë o bish, njerëz Popull vari kars me i marr unë me hy ata live me mu jer ju shifsha rëp m'pill motër shima vdisni për buk ngele tu fut robota kam fut pidhin e motrës tate se s'kam marr nëjher me robota rëp Alex Visha. Nënë motër Nuk është se du me bo servilin e Alex Vishës Po mu shifshin ta në rëpt e shpis Nënë motër nuk ka shok edhe burrë si Alex Visha Më vdekt motra Nuk e them as për servilisëm As për nëj muhabet qështu kot po Pasha kokën e familjes kush e njef Alex Vishën tamam Nuk ka djalë si Alex Visha, unë s'kam njoh ndonjëherë. Është gang, gango, shok, ça je shok, rëp, të kesh një 3-4 shok të kesh si Alexi. Po veç Alexin të kesh, mos të kesh 3-4, një të kesh, rëp. Se 3-4 janë shumë. Alexi është një nga çunat më të mirë që kena njoh ndonjëherë në jetën tonë. Rëp. Është Të ka respektu nënë e motër Aleksin është ta kesh shok në ditë vështira e në ditë mira e në shumë pozita është është shok që nuk bë më nëna si Aleks Visha rë. Po Aleksin kush e njeh e di rë. Po shumica e njohin. Do ti. Pe i ke ti pjell motre me adresë falso. Hajde me adresë origjinale, po s'ta shiva motrën, ti pi dhe nja dy gota, po s'ta shava tan gru, fmi, fis, Katrafis ju qifsha rracën pjesës s'du më s'du më më të qifsha motrën me hy nuk du më të qifsha motrën me lën kalamajt rrugëve më se kam pes inate se do t'ju kisha shi motrën do t'ju kisha shi fisin nuk dihet se sa dome kolosale do bëj me rëp shpije sa ta marr vesh që nuk do punoj më mëlçia do të më thonë s'kena ça me të bë do t'ju shi motrat krejtve majeni men rëp. Mos harroni që i di do t'ju shi motrat, të gjithëve. Do t'ju zej mu në shpi mren. Ju shifsha motrën. Sa sa të fiket mëlçia, kam për t'ju shi motrat në pidh. Kam e marr shok në telefon do i them ça dhurate do, kujt do t'ja shi familjen në pidh ta zhduk si familje. A kupton? Shumë shpejt do t'ju shihet motra. Këtë asnjëherë mos e harroni pidh rrofsha. Ju shifsha fisin pidh. E kanë fut Gjestin n'burg. Ike më në ani kështu ma kari mos e kanë fut Gjestin n'burg. E di sa po më po më ha koka kari se kanë fut Gjestin n'burg. Ha kara kara, ça hallesh kena je, ça hallesh keni ju. U fakari. Ju keni hall gjest, kanë fut Gjestin në burg. Më plasi kari se kanë fut në burg. E ku të rrot kari se kanë fut në burg. Ha, ha, ku nuk është atu bë burg për mua, atu bë për qef karit vet. Atu bë burg. Më plasi kari se atu bë burg. Mos bë gabime. Kari, kur të hysh asaj rruge ke prit edhe burgun. A bë burg. Rrot kari. Edhe ne kena njerëz familje që na kanë bë burg. A kupton, ka bë plaku im burg edhe për mua edhe për shumë si mur. A kupton, për burg, se s'kena fol ndonjëherë që na çani kari.